Në një qeli të tillë të burgut të sigurisë së lartë në Gërdovës të Podujevës, një rindërish komandante të UÇK-së Samuel Ushtaku u transferua pas mesnate, saktësisht në ora 1:45 minuta. Policia Uleksit së bashku me policinë e Kosovës arrestoi dje pas dite ish komandantin e zonës operative të Drenicës Samuel Ushtakun, i dënuar me 12 vjet burg. Lushtaku po merrte trajtim mjekësor në qendrën klinike universitare të Kosovës, por ai u arrestua pasi theu rregullat e burgut. Lushtaku ju kishte shmangur gardianëve që po e ruanin në qendrën klinike universitare të Kosovës, por të tre gardianët u suspenduan nga shërbimi korrektues i Kosovës dhe po hetohen lidhur me rastin. Shkelja këtyre rregullave të burgut bëri që gjykata themelore në Mitrovicë pas një seance të vendosë për transferimin e Lushtakut në burgun e sigurisë së lartë. Avokati i Lushtakut Arianet Koci nuk dha asnjë detaj për arrestimin e Lushtakut. Sa i përket ikjes që është raportuar media, nuk mund të las as për këtë çështje, por dua të them një sen. Zoti Lushtaku ka qenë 20 vjet i dënuar prej pushtetit të Miloševićit dhe krejt një Serbie, një Jugosllavi e tërë nuk kanë mundur ta nxjerrin. Kur ka dashur të ikë. Kështu që jam i kufizuar dhe nuk mund të las në detale. Për shkak kufizimeve të mia, mund vetëm ta konfirmoj se zoti seanca e djeshme ka pas të bëjë me një shkeljen e një urdhri të gjykatës dhe një detalj tjetër të cilin s'mund ta zbulojë. Samuel Lushtaku u dënua në muajin maj me 12 vjet burgim për vrasjen e një civile të pa identifikuar shqiptar. Vrasja sipas vendimit të gjykatës u bë me një të shtën në kokë, në një vend të papërcaktuar në shtator të vitit 1998. Pavarësisht qëndrimit në burg, Lushtaku vazhdon të jetë kryetar i Skënderajt.